Dita e dëshmorëve ka origjinën në 5 maj 1942, kur vrajshë Mustafa, i cili me veprimtarinë e tij u kthye në simbol të luftës antifashiste nacional çlirimtare, pas shpalljes së pavarësisë më 1912 e deri në 1945 shteti shqiptar nuk krijoi një status ligjor për dëshmorët e adheut. Gjatë luftës nacional çlirimtare, nisën përpjekjet e para për të nderuar dëshmorët e rënë në fushat e betejave. Pas shirimit më 28 gusht 1925, kryesia e këshillit antifashist, nacional shilimtar, miratoi ligji nr. 109, mbi shpërblimin e familjeve të dëshmorëve dhe invalidve të luftës antifashiste nacional shilimtare. Pasardhës të veteranëve të luftës antifashiste nacional shilimtare, familjarë të dëshmorëve dhe qytetarë kanë dresuar këtë ditë rëndësishme. Është 80 vjetori i shirimit të adheut për cilët, jo më shumë se sa jeta e tyre, është simboli kësaj feste. Në respekt të kësaj feste dhe të 28.000 dëshmorëve, ndodhemi sot këtu për të përkullur para veprës tyre me shumë respekt, i pa harruar kujtimi tyre. Respekt për 5 majin, për ditën e dëshmorëve që dhanë jetën për lirinë e adheut. Ata dhanë jetën për këtë ditë dhe ne mundohemi të shpërblejmë duke u sjellë nga një tufë lule për të kujtuar që të jenë gjallë gjithmonë, lavdi dëshmorëve. Data 5 majit për në shqiptarë është nga më të veçanta. Është data që lindi rrezet e diellit, ai diell që skuq me gjakun e mira dëshmorëve e që kanë mbetur për ne krenari e kombit dhe festojmë dhe manifestojmë me dashamirësi, me krenari dhe me një betim të brendshëm për një jetë më të mirë të kohës së sonë dhe të brezave që do të vinë. Pa ruar kujtimi tyre. 5 majin, dita e atyre të cilëve ranë për një jetë të lumtur e për një Shqipëri sa më të begatshme dhe të pavarur. Dëshmorët e adheut. Lavdi dëshmorëve të adheut, pavdekësia e tyre, krenaria jonë, të ecim në rrugën e tyre të lavdishme e plot heroizma. Faleminderit. E pahur që kemi ra sot jemi lidhur për të përkujtuar dëshmorët tanë që dhanë gjakun e tyre për këtë tokë, për këtë trua, për neve të jetojmë sot. Dhe i pahurua që foftë kujtimi i tyre. Dita e 5 majit është një ditë emocionale, mendoj unë, është dhe ditë tronditëse, por është edhe krenari për gjakun që derdhën, dëshmorët për shërimin e adheut. Është eventimente dhe historia duhet kujtuar, sepse të gjithë këta kanë dhënë jetën për një Shqipëri të cilët po e gëzojmë sot. Ceremonitë duhet bërë dhe më të mëdha, sepse të japësh jetën në moshën 23 vjeçë si ky dajua i me vllai i këtij, ka qenë sakrificë sot, u takon derim shumë herë më i madh nga sa u bëhet. Brezat që do vinë duhet t'i kujtoj. Ne po dëgjojmë këngë këtu tani Partizanet, dikur këndoheshin nga zëtë e shkollave në çdo moment, ndërsa sot edhe brezi jonë që i ka kënduar, thot dale qa titulli ka kjo këngë, sepse propaganda nuk bëhet asnjëherë për kujtim. 5 maj është dita e dëshmorëve dhe si simbolik ka rënien e kryeheroit të Shqipërisë, Qemal Mustafës. Dhe këta në quen prunlirin ton dhe jemi, duhet të nderojmë gjithmonë gjatë jetë kohës. Nderit respekt për dëshmorët e adheut. 5 maj është dita e shenjtë për gjithë popullin shqiptar. Dëshmorët kanë në lulën e rinisë dhanë jetën për një Shqipëri sovrane të pavarur.